Shikoni, reformat ne parim gjithmonë janë të mira për shoqëritë, si ndryshime, po ndodhë ndonjëherë edhe reformat janë të këqija. Raste më të ralla ka. Edhe pse është problematike sa që ndrohet pushteti, shikohet bëhet një reformë ose vetë. Reformat janë të mira. Unë e komunitetin juridik dhe më thonë gjyqtarë dhe prokurorët Kosovës e njërë në përgjësi, se kam përnu 6 vitin me ta, janë të nivellit gati evropian. Psa të shumë kritika pra gjithë një? Kritika, pra të arsye se unë e mendoj se ne shqiptare të poflas në me shqiptare, zdi sa kom drejtë. Dishka nuk e dojmë vetë vetën shumë, nuk e dojmë atë arriturat tona. Për shama të vjen dikush nga jashtë, me që tonë nga jashtë, në Kosova ka përparu shumë. I këni në gjukë këtë frazë, dhe me thonë, gjithë mund Kosova ka përparu shumë. Ushtë të vërtet që ka përparu Kosova. Për shama ne kemi... Por në këtë rast ju përthoni se gjyqësia, gjyqësori është më lartë se sa ekzekutivi... Legislativi? Ja, gjyqësori është pushtet, dhe më dhe pushteti tret, i cili dhe të ka detyra këtë tjera. Pra të po e bëjë edhe krahasimin, duke thënë se ju thatë i kemi të mirë. Shumë po më pëlqen edhe tema, lufta ndërmjet politikës dhe drejtësisë. Drejtësia është politikë, edhe politika o drejtësi, të në bashkojnë gjithmonë. Dhe më dhe institucionet të në politike, nuk jënë partijake, po jënë politike, kështu që komuniteti gjyqtarë dhe prokurori jënë në nivelin regional, dhe më thonë, jënë të barabart me gjyqtarë të Serbisë, e Macedonisë, e Shqipërisë, e kështu më ra, dhe më thonë, jënë të barabart. Të barabart qëfar kuptimin? Kuptimin profesional edhe integritet e tyre. Absolutisht. Me shka së po pajtoni? Sidomos me pjesën, natyrisht gjithmonë e kam cekë që kemi gjyqësorë dhe prokuror shumë të mirë dhe perceptimi im është në përgjithësi që gjyqësia qëndron më mirë se prokuroria. Por të nivellit të njëjtë nuk janë, janë largë. Nëse i merë me analizu... A janë për para, për mbrapa? Mbrapa, absolutisht. Merë analizoj vendimin gjyqësor kroat, merë analizoj vendimin gjyqësor sloven, ma dje edhe në Balkan, në Sërbi, fatkecisht, jënë largë ma cilësores e tonat. Qëfar aspekt? Gjdo aspekt, gjënë gjdo aspekt. Tu mungon pak e nuk jetë drejtë. Shiko, që po ta marrë vesh një shambull. Vesh një shambull po ta marrë. Gjyqësori Kosovar, në përputhje me Kushtetutën Republikës së Kosovës, nëse une parashtroj një kërkesë, pa di, qka do qoftë, dhe bëj referencë në një rast të Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njeriut, gjyqtari është i obliguar me masqaru në vendim pse nuk ka vlet rasti që unë e kam përmend. Dhe gjema një rast që e përmendin, asë njerë si përmendin. Sa lënd jam parashtru në gjyqësorin Kosovar dhe është bë referencë në rastet Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njeriut, i marrin qëndrimet e veta pa i shterë argumentet. Ne jemi shtetëri, ne jemi shtetëri. Nësë pëtham që jemi gjyqëtarë ose prokurori, kemi nivel Gjerman, Italian, Amerikan e tjera. Tjera nivel regjional.